Përshëndetje, sot do të bëj një koktel me fleta mente dhe me limon të gjelbërt. Na nevojiten përveç mentes dhe limonit edhe disa përbërës tjerë, si që është okulli, që është i coptuar. Na nevojitet pakës sheqer, na nevojitet lëngë apo limonad. Ju mund të përdorni limonadën që mund të bëni në shtëpi, apo unë për vete e kam blerë. Për përgatitjen e këtij kokteili, i cili është shumë i freskët dhe është shumë i mirë, është rehidrues shumë i mirë, sidomos e gjatë stinës së verës. Gjithashtu ka përbërës shumë të mirë, siç është menta edhe limoni, e dinë se janë pasur me minerale. Për përgatitjen e këtij kokteili, së pari i marrim fletat e mentës edhe i qesim në një pjatë. Në këtë mënyrë edhe i qesim sheqer. I qesim 2 lukë sheqer. Si dhe i aqesim limonin e gjelbër që e kam la më parë edhe e kam coptuar. Edhe masandej e marrim dhe i shtypum të gjitha këto në mënyrë që të liroj të gjitha erat, aromën, menta dhe limoni i gjelbër të liroj lëngun e vetë. Tani ma limoni edhe menta është shtypër. Ja, kështë duhet. E marrim gote në cilën dëmë ta bëjmë koktejlin edhe e fusim në një end tjetër me uj. E fusim pakës me uj. Tani e hjekum nga uji. Këtë gotë e fusim në një end tjetër ku kam qitë sheqer. Në mënyrë që sheqeri të nxitet skajeve të gotës në këtë mënyrë. Dhe më pastaj e vendosim fletat e mentës së bashku me limon në gotë. Në këtë mënyrë. Tani e qesim akullin që më parë e kam shtyp. Tani e mbushim me limonad. Ja, në këtë mënyrë. Këta mund të përzijem pak, në mënyrë që të kombinohet limoni me mentën dhe me limonadën. Edhe e marrim ja shtojmë edhe një akull. Mund ta dekorojmë me një fletë limoni. Dhe mund ta dekorojmë edhe pak më shumë me mentë. Edhe kjo është e tëra për sot. Më thonën është një pjeshëm freskuse, sidomos për stinën e verës. Ka limonad, ka fleta mente, limon të gjelbërt dhe pakës sheqer. Juve nëse e përgatitni këtë recet, ju boft mirë, por mos harroni në fund të kësaj të video të bëni subscribe kanalin tim të YouTube-s Kuzhina Ameli, ta bëni like edhe ta bëni share videon time në mënyrë që të shihni video të radhës. Ju falenderoj shumë për vëmendje, miru pafshim.